ti zonë që ti e ke fotografuar, e ke eksploruar, e ke promovuar pa fund, por për fatin e keq, sot na mblodhi edhe për një aksident shumë të rëndë, me 8 viktima. Donim të të pyesim pak, a si është ajo zonë e Këlcyrës? Në fakt është një ngjarje trisht, 8 viktima nuk jam pak. Absolutisht. Dhe ajo rrugë është rruga më e mërshme që unë kam parë që pri për sa i përket trafiku të pakët makinave dhe, pjesës ansore të lumit që e ke afër gjithmonë. Po. Dhe aty të gënjen shpejtësia, kur ti nuk ke makina në rrugë. Zakonisht makina të ecin shpejt, ajo shpejtësia pa kokën e ti. Ndërkohë që dhe nata pasaj në orën 4 të mëngjesit është ora 4 është ora më të mëshme për një shofer. Unë gjithmonë kam arritur, unë thoj gjithmonë dhe sa herë që thesha nga ushtimet, më ka rastisur që në orën 4 kam qenë afër Tiranës dhe kam hapur kranën se është pamundur. Është ai momenti që të kput gjumin. Aq më tepër pasaj dhe stresi me tetë pasagjer, unë nuk e di kur ta konfirmuar, ajo është furgon apo është vetur? Jo, është vetur, ka qenë vetur ka qenë.